Debati për reformën zgjedhore është rihapur në Shqipëri për shkak të takimeve që Komisioni Venetës dhe Odiri kanë zhvilluar për gjatë dy ditëve me aktorët kryesor politik në vend. Shqetësimi madhor që opozita i ka përcjellë ekspertëve të Venecias në lidhje me ndryshimet e pestetorit është formula e koalicioneve, e cila sipas ekspertit të zgjedhjeve në Partinë Demokratike, Oerd Bylykbashi, u ndryshua në mënyrë të njëanshme për të favorizuar majorancën. Përpjekja e Partisë Socialiste për të ndryshuar mekanizmin e mbledhjes votave nëpërmjet partive apo koalicioneve, dhe këto vota të kthehen në mandate me qëllimin e vetëm që të ndikojë mbi rezultatin e zgjedhjeve parlamentare në mënyrë të njëjtë. Bylykbashi këngull se sido që të jetë opinioni final i Venecias, rekomandimet duhen reflektuar në ligjin zgjedhor. E sipas tij, kohë ka deri në 17 shkurt, që është momenti ku regjistrohen partitë politike. Rekomandimet e Komisionit Venecias dhe të Odirit, se do të jetë një opinion i përbashkët, janë 100% të zbatueshme. Brenda afateve të kodit zgjedhor për regjistrimin e subjekteve. Por reforma zgjedhore që në nisje të saj u konceptua më e gjerë se ndryshimi i kodit elektoral dhe marrëveshja e 5 qershorit përfshin edhe ndryshimin e disa ligjeve, që në këndvështrimin e opozitës garantojnë mekanizmat kundër shitbleris së votës. Por sot, 5 muaj pas marrëveshjes, shumica e ligjeve ende nuk janë miratuar, dhe Bylykbashi ka artikuluar një paralajmërim të fortë ndaj majorancës. Nëse parlamenti do të bllokoj këto ndryshime, do të kemi së pari shkeljen e marrëveshjes pesëqershore. Do të kemi zhbërjen e konsensusit për instrumentat të tjera që godasin krimin zgjedhor, dhe së treti tregon qartazi që majoranca kërkon përsëri që atë që do të bëj në datë 25 prill 2021, duke angazhuar përsëri kriminalët, të mos jetë ndëshkueshme nga prokuroria, duke i lidhur duart prokurorisë. Edhe pse nga zgjedhjet parlamentare na ndajnë vetëm 5 muaj, kuadri ligjor ende nuk është mbyllur, pasi nga njëra anë nuk janë miratuar ligjet kundër shitbleris së votës, e nga ana tjetër opozita kërkon rishikimin e kodit elektoral në muajin dhjetor, pas publikimit të opinionit të Venecias.